ca... Să diversită. Sani par, një marker të avlojë madhë është kasitet dhe për shpiti kush për shumë me marker, me dërzu që të edhe me shumë në dhomë të rëfimit. A e keni po, një marker, një stili laps? Po, e kem po. E keni po? Më tha që të me këty. Të dhomë të rëfimit. Ku është markeri? A shka? A nuk jam e dhëmë? Okej. Ska lidhe një herë e shtak qyrim shto se mune ato më në ndërkun. A e din ku është ashtë ajo? Se diku është ajo. Okej, gjejone, dikun. Banor, një mësafir special po vjenë sante në shtëpi. Sute! Voma ndajes dhe të shëndrot një salë konferencë shtypi me një personaj shumë të njohur publik. Milajimi! Ju do t'jeni të gjithë gazetar, që për mes pytjeve do t'i shua një koreshtin tuaj, por dhe të publikut, për rrisit nga personajë në fjallë. Konferenca mundësot nga Uni Cosmetics. Për drisa konferenca të bëhet gati, ju do të futin në dhomën e gjumit. Ne ju thrasim kur të dilni. Suksese, qëtasht. Jo, qëtasht, se dhëtë, aje është... Furur e rëdhëmë, zave, pjerë, nuk e di. E kuptoj, dhe zhe. E në sëtojnë, po, do të bëjë një pytje. Si ka zëtojnë. Po. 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 Ta të shë interesovë, shte. Po, e ka spionuva. Aran, dhe kështë bigot. Me ndru me vesh në i kostum. Po, se dija... Nuk e di. Okej, që të zarë, po në duhet me qute dhoma rëthimit. Okej. Aje, markerin se din ku është, a? A shkrot... Po, super.